Petale trëndafili për të parë ndryshime në trupin tuaj. Mblidhni disa trëndafil të freskët dhe me aromë të theksuar, por në pamundësi të kësaj mund të blini petale të thara në farmaci. Përgatiteni duke futur në një tenxhere 1 litër ujë dhe vëreni të zjejë. Ndërkohë, këpucni petalet ose përgatisni ato të blerat. 40 gram petale hidhini në një tenxhere tjetër. Shtoni aty ujin që valoi dhe lëreni për 30 minuta. Filtrojeni dhe eliminoni të gjitha petalet. Lëreni të ftohet dhe filloni të bëni trajtim me të. Merrni kompresa dhe vendoseni tek syt. Mbajeni për 20 minuta. Mund të aplikoni në këtë mënyrë disa herë në ditë. Tonikun e trëndafilit mund të përdorni edhe për të larë fytyrën, trupin ose zonat të irrituara duke i lyer me pambuk ose kompres, gjithmonë pas pastrimit klasik me sapun. Nëse do të përdorni si tonik, duhet ta ruani në frigorifer në shishe qelqi.